Ditaria Hadjik Rojt. Për ne stanimi i pa vetë, nuk mund të bëjë si punë. Libri Hadjik Rojt u ndalua me urdhër të Nexhmia Hoxhës, po hon redaktori që u angazhua disa kohë për gatitjen e tij, duke u kthyer rrethanave si është njohur me vendimin e papritur. Ai shpjegon kronikën e ngjarjes. Menjëherë pas porosisë së Alis, kujton redaktori, kontaktova Hadjik Rojt dhe mora prej tij ditarin me 40 bloqet e dorëshkrimeve. Po atë ditë, sipas tij, një kopje të tyre e ka marrë dhe Nexhmia Hoxha, e cila pas dy javësh e ka thirrur në zyrë dhe e ka njoftuar se libri i Krojt nuk do të botohej. I befasuar nga reagimi i saj, shton kalemxhiu i besuar i KQ e pyeta për arsyet e pezullimit. Nexhmia e vrentur në fytyrë, pasi më pyeti nëse e kisha lexuar materialin deri në fund, shpërtheu me ton të vrazhdë. Nëse ka rrjedhur Haxhiu, slajthit partia, ai në çdo faqe e nxjerrën verin të sëmur, madje gjysmë të vdekur. S'ka qen ky enver i ynë, shqiptarëve s'u duhet një enver i tillë. Me sa dukej, shton redaktori i veprave të Hoxhës, Nexhmia si kishte tërhequr vëmendjen fakti që Kroi kishte dokumentuar me saktësi gjithë kronologjinë e sëmundjeve të të shoqit, duke filluar nga gjendjet gripale e deri te infarktet e zemrës, çfarë sipas saj denaturonte imazhin e tij. Sa ka që veja Hoxhës ndjehej keq kur sekretari i tij kishte memorizuar deri në detaje kohën e qëndrimit të të shoqit në punë. Në fakt, shprehet zyrtari i aparatit të KQ, kronometrimi që Kroi kishte bërë kohës së qëndrimit të Hoxhës në zyrë konfirmonte një shifër as pak të këndshme. Enveri frekuentonte zyrën në aparatin e KQ jo më shumë se 100 ditë në vit dhe qëndronte aty jo më shumë se 3 orë në ditë. I pyetur për raportet e Nexhmies me Kroin pas kësaj, redaktori i veprave të diktatorit shpjegon se me vdekjen e Enverit, ish sekretari i tij shikoi gjithnjë e mërrall në KQ, çfarë parakuptonte një ftohje edhe me të vënë e Hoxhës. Me Enverin duke ndjekur vizitën e Nixonit në Kin. Lajmi për vizitën e presidentit të SBA-s në Kin në shkurt të vitit 1972 ka rënë si bombë në kupolin e partisë. I tronditur si rrallë herë, kreu i regjimit ka angazhuar tërë arsenalin e njerëzve dhe mjeteve të komitetit qendror për të ndjekur me vëmendje dhe për ta deshifruar nga afër çdo mesazh të prodhuar nga ngjarja befasuese. Ajo që hynte në histori si java që ndryshoi botën, për Hoxhën, paralajmëronte një divorc tronditës me aleatin e vetëm komunist. Në ditarin e Hadjik Rojt, zbardhet për kujdesja veçante e kabinetit të sekretarit të parë të partisë për të krijuar kushte sa më komforte këtij të fundit, që të ndjek nga afër çdo detaj të vizitës së pabesueshme të presidentit Nixon në Kinën e Mao Zedongut. Duke ju referuar ditëve në vigjilje të ngjarjes së pazakontë, njeriu diskret i Hoxhës kujton porosinë e tij për të sjellë në zyrë një aparat televizori, nëpërmjet të cilit do të ndiqte nga RAI ceremoninë e pritjes dhe takimet zyrtare të kreut të shtëpisë së bardhë në Pekin. Më tej ditët e qëndrimit të Nixonit në Kin, sipas kujtimeve të Krojt, kanë qenë ditët më intensive për eprorin e tij, i cili si asnjëherë tjetër ka qëndruar për orë të tëra pa dalë nga zyra. Tronditja që pësonte Tirana zyrtare nga krushqia e fundit midis dy kundërshtarve historik ishte dramatike. Prej vitesh, ajo i kishte dërguar disa mesazhe e këshilla mbi një sër çështjesh autoriteteve komuniste të shtetit të madh aziatik, por ato i kishin shpërfillur në heshtje, duke rritur pakënaqësinë e liderëve shqiptar, veçanërisht të kreut të partisë Enver Hoxha. Në shënimet e Krojt, bëhet e ditur se përplasjet me miqt kinez kishin nisur më herët, qysh kur Pekini zyrtar urvatej të rregullonte marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik dhe të hapej me Perëndimin. Në verën e vitit 1971, nënvizon sekretari i Hoxhës, Henry A. Kissinger, këshilltari i presidentit amerikan për sigurinë, zhvilloi një vizitë të fshehtë në Pekin pa marrë mendimin e leadershipit shqiptar.
Zhvillimet e papritura në Kinën e Maos pasuan njëra tjetrën në fillimin e viteve 70. Tashmë lajmet nga Pekini në zyrën e Enverit zinin kreu në agendës dhe kreu i partisë konsumon të orë të tëra me bashkëpunëtorët e afërt për vijën e sjelljes ndaj leadershipit kinez që zhytej dita ditës në lumbin e burgjezisë dhe imperializmit. Ankroi, duke veçuar operacionin e pranverës, vajzës së vetme të Hoxhës, që e ka tronditur jo pak atë dhe familjen e tij, dhe grabitjen në mesnat të shtëpisë së Vahid Lamës, ndihmësit e Enverit. Sa kaq nuk kanë munguar as ndodhitë të gëzueshme, ku shefi i kabinetit të kreut të regjimit nxjerr në krye të tyre martesën e Sokolit, djalit të vogël të Hoxhës, bashkë me shokët e grupit shkuan për t'i uruar, shkruan Kroi në shënimet e datës 29 mars 1974, duke ju referuar dasmës në blok. Na pritën në pjesën e re të banesës, në krye që ndronte Sokoli me Liliana Sotirin, vajzën e instruktorit të partisë në Tiranë, Lili Sotiri. I uruam nga zemra, marrja e një vajze nga një familje thjesht për bashkëshorte, tregon më së miri se si i ka edukuar shoku Enver djemt dhe vajzën e vetme. Fjalimi i Enverit i 15 marsit të 73-shit, këputi kokën e paçramit.
Drama e Todi Lubonjës dhe e Fadil Paçramit, njohur ndryshe si viktimat e plenumit 4 të TKQ të qershorit të 73-shit, ka nisur fill pas festivalit të 11 të këngës në RTS. Titari Haxhikrojt zbulon momentet kryesore, së paku ato që ka mësuar në zyrën e Hoxhës të kësaj fushate, projektuar nga kreu i regjimit. Hedhur telegrafikisht në formën e kronikave ditore, ngjarjet pararendëse të krizatës kundër dy funksionarëve të lartë që mbulonin sektorët e edukimit dhe propagandës, në shënimet e sekretarit të Hoxhës, vijnë kronologjikisht, duke filluar me fjalimin e këtij të fundit në presidiumin e Kuvendit Popullor në 9 janar të 73-shit, në të cilin kritikoi për herë të parë frymën moderniste të festivalit të 11 dhe vijojnë me alarmin e beft në plenumin e 3 shkurtit të 73-shit për rrezikun që i kërcënoi partisë dhe vendit nga situata e rëndë në disa institucione si Radio Televizioni Shqiptar, lidhja e shkrimtarëve dhe artistëve dhe sektor të tjerë të kulturës dhe rinisë. Pas këtij momenti, projeksioni i Hoxhës po bëhej për herë dhe më i qartë, duke kulmuar në fjalimin e 15 marsit të 73-shit në mbledhjen e aparatit të KQ. Këtë radhë, në objektin e goditjes nuk ishin thjesht shfaqje e dukurisë negative që pengonin progresin, por një grup i organizuar antiparti me emra konkret. Fjala e shokut Enveru dha dërmë në rufianëve politik që fshehin dorën pasi hedhin gurin, shkruan Kroi, duke kujtuar duartërkitjet e nxehta të pranishmëve, ku nuk është përfshir Fadil Paçrami, i cili përplaste duart me angari leht-leht, refleks ky i një qëndrimi disa provues. Fadil Paçrami, aso kohë sekretari KP-i rrethit të Tiranës, pas këti qasti të padëshirueshëm, e ka par vete në syrin e ciklonit dhe, si që shkruan ndimësi i Hoxhës, ka shkuar qysh të nesërme në zyrën e ti, për të paraqitur ndjesën e radhës të kreu i partisë, por ky i fundit të ka shpërfillur hapur kërkesën për takim. Në ditarin e sekretarit të Enverit, zbulohen sa kaq detaje të panjohura nga fjalimi o gurzi, si ta kuptojmë dhe luftojmë me sukses rrethimin e egër imperialist o revizionist mbi vendin ton, i cili është përgatitur përpara 15 marsit të 73-shit. Shënimet e Krojit bëjnë të qartë se nga janari deri në qershor, kur u zhvillua plenumi i 4-të, është zhvilluar një fushatë jashtëzakonshme kundër liberalizimit të papranueshëm në art dhe në letërsi, e cila është finalizuar me dënimin e të gjithë modernistëve dhe kryqëzimin e krerëve të lartë që kishin drejtuar sektorët e edukimit dhe propagandës. Vion. Ditari Haxhikrojt. Stalin ka vdekur. Nuk mund të bëj sikur. Hello, po të kërkoj.